thashe edhe më herët me intervistën e radhës që kemi pas për juve në këtë program të verës, edhe unë me shumë kënaqësi po e pres një me këtë kanal i diet prap. Është zotri Fatmir Makolli që sonte na ka ardhur me çiftelinë e tij, të shohim afëm jap edhe udhëruati Dua Lipës. Zotri Fatmir, mirë mbrëma, edhe mirë se na ke ardhur. Atë përshëndes kështu prej se Covidi është ardhur. Mirë mbrëma, mirë se na ke ardhur në studion e re. Ju shkalove rrugës? Mirë shumë. Po, s'ka ardhur fat, a? Mirë se gjeta në shtëpinë e re. Për haj shtëpia re, televizive. Faleminderit. E tash e gofshi brez pas brezi, me lajme të mira, emisione të mira, më shumë muzikë. Me pumpa ndaj. Shtëpia e re me mish të mirë. Po, unë me dur thot, shkoj në për vend. Faleminderit shumë. Fakt. Ne kam derën edhe privilegjin që ndoshta jam musafiri i parë, ndoshta. Fakt, me çiftelinë. Me çiftelinë që jemi në me çiftelinë në studion e re. Fakt edhe shtëpinë e madhe vojnë musafirët e mirë. Kështu që mirë që kemi musafir si puna juaj. Po inshallah, faleminderit. Çiftelia është kjo Dua Lipës sa jo. Jo, tjetër, ato e ka marrë. E ka marrë. Po, kjo është e imja, ndër disa që i ka më ne. Edhe që është ardhë ideja në faktë, se sot kam e folë pak edhe për dhurat e Dua Lipës, pa kujtimet e tua të verës, me esë kështu në për ritme të karierës të ashtë. Ideja për ti dhuruar çifteli njerëzve të mëdhaj e kom pas ka herë. Mirë po tash kë fundit Dua Lipa e kësh pas kësme që i thëjmë. Unë e kom pas edhe një tentim ma herët në vitin, para një 5-6 vitesh më duket, u pa të dhoni lajmë se do tjetë një koncert i madhë në studio, në stadion. Dhe do t'gjen Eros Ramazoti me disa këngëtarë. Dhe pa të shku, pa të gjetë adresin e organizatorit dhe shkuva bisedova me ta, thash unë jam Fatmir Makolli, po kom qef këti këngëtari që unë im rrit me këngëtina. Kom dëgju, në rinin time kom dëgju e muzikë edhe t'huj edhe folklorike. Kom qef me adhuru një çifteli, ata më morën adresin, telefonin dhe do të ftojmë kismet, do të qashtum than ata. Mirë po fatkesisht pa dështuaj koncert, nuk u maj. Do të thotë kompostin time që njerëzët maj, që merën me muzikë, qëfar do nacionalitetit, qëfar do shteti që ofshin, ty dhëraj një instrument tonin kombëtar tradicional. Puna është se do të takim edhe ata, është një promovim instrumentit ton edhe i muzikës ton folklorike të njerëz që kanë ndikim. E qysh mes me pasu në një dëshirë tilë për të madhen Dua Lipa që është një motër e jonja, një bie e jonja, një vajzë e jonja. Edhe që shkoj takimi me Duan? Mirë ka shku, unë ditën e partë të koncertit kom kontaktu me këshillin organizativ, ata më thanë, pa e krye koncertin në herë jemi në presion. Qka ja u besova me njerë, se unë vetë kur jam para një koncertit madhës, qka kom presion edhe më vjenë mërzime më folë dikush, edhe mirë me më folë keqë më duke, që ashtu e kemi, profesioni është i tjilë. Edhe kur më baroj koncerti, do më unë koncerti 30 ajo Sunny Hill, mu lajmërun edhe më thanë, po jemi të gashë me cakrum takimin dhe u dërzue, ju dhuru faktikisht, që po të nderin edhe që loj, kështu, rastisti, me të vërtet rastisti me datin gjendime, kështu që u kry këtë punë, jam shumë i knoqën, sepse një çifteli shqiptare në dorën, në mesin e dhuratave dhe shpërblimeve të Dua Lipës, është e rëndësishme shumë. Pak ty pas ka qëllu fest edhe për shqiptar që ke ndoaj qiftelin me Dua Lipën, edhe ti të kohën dikin dja jote, anë? Po, ashtu ka rastisë, që ashtu i rohatin mësi përfundun ata Sunny Hillin mësi. Edhe që ashtu dubtua prej ofër, qka karakterizon Duan si pas tje? Qëndrimi saj është një karakter, një vajzë shumë e butë, shumë e qetë, edhe e vendosën për çka do që i caktojnë vetit dëtyrë për me realizuhe. Ajo kam rri shumë, ajo përfaqëson kombin tonë, gjdo ku në botë, unë edhe i thash kështu me fjallë, thash, në gjdo ku në botë në bënë krenar që jemi shqiptarë. Kështu, që të fjallë të fundë, në gjitha, thash, unë edhe adhuroj qiftelin. Edhe që shëpriti qiftelin, që do kështu si dhurajt? Po mirë, se unë e pata punu e në kasë për to, e në kasë, se pata shkrua, të sa në helë 2022, për yllin botëror të muzikës Dua Lipën, të tëtë ka qenë e qëllimshme, e përgatitur mirë për ta dhe edhe ajo do më unë e pranoj me shumë kënësi. Regjia akon për Shqipin që ka vendosë në transmitime dhe fotografit e momentit të marrjes çiftelis prej Duas. Po, në dështë akam, disha. Ka qenë këj moment, po faktikisht, që shë komentoj tha dhe njëherë Dua, që ka tha saksisht? Pas e mori qiftelin, ku ka me rujt në dështaj o qiftelin, a kështë me marrë Londra, këtu më gjishtin me Londra? Me siguri e merë pas veti, joja, e merë me veti, se unë përthëm, ajo me gjitha tash një shqiptare, është shumë e vendosur, sepse gjdo kun në koncertet matë moja bëtërur, a i thëm, I'm proud that I'm Albanian, a që përdi. Dhe të tëtë nuk e më hënë faktin që është një shqiptare, anipse merët me muzikë
të huaj muzikë moderne. Na nuk mund t'jemi ka i shahira me qiftelia dhe vajzat edhe djemë. As generat arena, nuk insistojmë kur na mi e obligu, ose mi detyru të rrit, mernu me folklor. Thëmë, mëse arrani folklorin, mernu kush mundet edhe kujna i pëlqen. Kush si pëlqen, janë drejtimet tjera të muzikës. Edhe me qëllat edhe bashkune edhe vetu, ne këmë përcil, edhe repera, edhe rokera, edhe gjithë shka këmë përcil me qitë qifteli. Pra, edhe qëllimi im gjatë karierës time me qifteli, është që qiftelia ma mos ta ketë kuptimin e një instrumenti i drunit, i thjesht, dy tela, që knuhet, vetëm knuhet me ta kam kyç, aty ku gjuhet me arm, ku bëhet tim e dohën e plohën e zdiqka, por tjetë një instrument që mund të dëpërtoj edhe në skenat botërore. Sidomos tash kur gjeneratat e reja për kryjnë akademit muzikës, edhe është ajo qiftelia që ndryshon pak nga që kjo nuk e mërë ato, që ka një dyfishin e fushave të kësaj që e komunë tani këto. Ajo është një qifteli që është plotësisht e përputhshme me çdo instrument muzikor që ekziston në botë. Edhe një djalë i ri apo një vajzë e re që e kryen Akademinë e Muzikës tash, çat qiftelinë e temperuar i thonë tash me shumë perde, është në gjendje me ekzekutu çfarë do muzike qoftë edhe një japonez nëse ja shkruan këngën. Se tash i riu e lexon. E meta ime është që nuk e di notat muzikore. Mirë po gjenerata e re kur kryen shkollën tash, e qet partiturën përpara edhe e lexon, ai nuk i bën më me vesh. Sikur në anën të kaluar e që kemi qenë autodidakt dhe e kemi mësu një kongës e një vale vesh mas veshi, ose në tuj të rëguë me gojë qysh. Tash, rinia, gjenerate e rej e ledzon kongën ose melodin dhe e ekzekuton instrument. Prandaj, këtu është edhe qëllimin që qiftelia të del pak pej ode, jo në atë kuptimin me hjek këtë pej ode, po të del dhe paraqitet në skenat muzikës botërore pseja. Dikur në të armen, nëse kongën tonë, punojnë për të rritë, bojnë kombinime, pëse mësë me bo, për qiftëli. E vërtet, po fakt, po kemi rrasë që dhe Amerikanë, Gjermanë, po pojtë të tjerë, po e mësojnë qiftëlinë. A ke tentu ndërsa me bura instrumentalit në i kange Dua Lipës me qiftëli? Nuk këm tentu, jo, me tonë drejten, jo, mirë, po, së nuk, vërë në këm ditu në që të djenë, tash, në përsamil, se njerë ke jo për moj Shqipni, jo në Kosovja, ishte si dilem, të një kongët në Dua Lipës, një insert shkurt, një 15 sekunda dhe me ekzekutu para sot. Sot merë kome për gajdit ashtu inserte? Me talë që një kongët Dua Lipës, qëta që? Ja, 15 minuta ma shumë nuk dohet, deri sa ta di që një tonalitet është, ta kapi akordin cilat nota në mënyrë që tjetë e sakta jose. A talë që një instrumental Dua Lipës, qëta që? Vesh me papë mundi me buna i sa me qiftelin? Nuk beson që mujë se nuk e koma qiftelin që tash është ajo universalja që i kapë gjitha muzikat. Kjo është ajo tradicionalja që i thujmë nga që është përdur hanë dhe në përoda. Ma dhonë ka në linda të qiftelia tjera që është e ka kërku vetë, konga ka kërku që të ngjitin ato perdet ma shumë, ose se mitone që i thujmë nga. O, dalë për përmanë, vazhdimësht, te ke kalu në dërshak mini në përoda? Shumë rinin e kum kalu në përoda, kom qenë dykur me një grupë nga i stoku me disa shoktmit, me cilët kum këndu në për krejtë Kosovën, në ashta edhe në për Macedonijë, Malzi, në përoda, në kuptimin e odave, darsmave në oda. Se para luftë ju e dini që krejtë darsma të gati jenë majtë në përoda, me shahira 5, 6, 4, në vërsirë sa ka qenë grupi. Mirë po tash pas lufte, faktikisht darzmat u gjvendosen prej odës në restorane. Qka është në hapë me kohën, nuk mujmë me thejmë kushën. Me gjithate, tradita odës përruhet në për shumë vende, ka shumë njerës që une i njëfë që po hapi në oda treja tash, po ndërtojnë oda treja, ma moderne, po me gjithate të gjitha elementet dhe to janë elementet të traditës politike, të traditës e odës e vjetër. Tu fillu pe qilimave, pe aty në ullësëve, mbështetësëve, varsët e teshave, vendi për instrumente, etjera. Dhe më thunë, kur hinë në ato oda, jetë tamë në odën e këtë në herit, për të modifikuar, të moderuar pak. Po, a ka oda tash, a përruhen kjo tradita e odave, ose mbledjes në për oda? Po, po për njerë, po, gati gjdo notën i përcjel këto rrjetet sociale, i përcjel shokët e mirë, apsodet, gjithmonë postojnë nga vendi në gjarjes, që sonde në odën e Filonit në Gjakov, që sonde në odën e Filonit në Podujev, që sonde nga odën e Filonit, nga odën e Filonit, dhe përtet, gjithë notë, unë i përcjellë shumë të mirë, apsod, që nga vendet në dyrshme postojnë këngë apo atmosferën të kryuar në një kur këndojnë rapsodet. Për uet, me gjithë atë është trend shumë i mirë, bila është tendencje të rritet sa ma shumë për krahja
e atyne që e ruin traditën edhe nga institucionet e vendit. Që shka që nëzot që faqë mërë kjo verë për juve? E kemi pa që me shumë angazhëm, të një të nko me shumë muzik, po ja pra një farë ambre dhe një kaje për dinamikën e punës këtë verë? Me thonë drejtën, deri në vitin 2019 ka qenë shumë mirë, të një 2020 erë pandemija që naj prap të i kjerën krejtë, edhe prap po shkon që ashtu si zhak diqysh, me thonë drejtën, që nga shpërthimi i luftës në Ukrajinë, deri atëherë ka pas një farë hezitimi edhe për me kontraktu darsma, edhe për me shkuë me bo muzika, qabëdijun e vetë. Mirë po, qenja një mujë dit, është intensifikue, është puna e darsmave dhe puna e muzikës. Popullë po dënë para luftë, me luftën e ka lidhë. E kemi lidhë gjithësësi, se po lidhët situata në botë, po lidhët edhe me neve. Ju e dini që kur krisi luftë atje neve në kohë, na detyruan me ble mille, shiqere, vajës, diqka, A ke blejt e edhe s'pët? Krejt i këmë po hazder, shola s'kërset kur, se hazder i këmë po jove që në për një pjesë e mole, kejt buta është patë përgadit. E që apun a duhet mila, duhet me lëviz për i luftës, a duhet me qëndru t'im vend? Jo, duhet me qëndru në vend, se si shola s'bën vakim, ose shola s'bën vakim, prapë se në luft nuk i dhjetë kur, ku ka shkon, ku mbetet, ku fillon dhe ku përfundon. Lufta është pa para shikush me përgjithë. Energia e darsmave që është këtë verë? Apo jam popull që pli kështu ta majnë? Po. Si thash, prap e kanë morë një entuziasm. Njerëzit e po, tash po dojnë me i krye gjitha ato fejesa që i kanë pas maheret, ose darsmat e kontraktuara. Po këshirë me i krye. Mirë është ka shonë vera, shqyqyr që është kejt për qef janë. Martesat janë, më stëm legjë, po është zakon, është tradit. Pa martesa nuk shumohet popullit shqiptar. Për ndaj është shumë pozitive, që po ka shumë darsma, shumë martesa, shumë fejesa, e syneti, e gzime tjera familjare, isha Allah në gjithmonë vazhdo kështu. Qëka ka qenë është ta momenti maj mirë, interpretimet, me lidhë me këtë verës dhe gjatë viteve të karjerës, a ka në ajstëri, përmanë dhe odat maherët, shpesh në odat din me qenë ato meselët, ato energjit që jona e batut, jo diqka prej këngëve, din kur fillon me knuë, din kur mbarojnë. Në për odat gjithmonë ka qenë adet që derisa të knojnë rapsodit, me qeni heshtje absolute në odë. Mirë po kure lonë shahirat, kongën, dikush nga oda e mërë fjallën dhe kalëzër diqka. Une e moj menë në fshatin uqë të komunës i Stogut, se tash pëm identifikojnë ka njerë si ky djali që e qifteli në qafë pëm abojnë muë. Ka qeni moment në uqë të komunës i Stogut, thashe dhe njerë, hishte një darsëm shumë e modhe para lufte. Filluna me këndu dhe njërë një moment hina unë një valë me orkester. Dhe qatë shumë unë dzeja aty atmosfera, unë dzeja situata sa që mos dita që kam i bom, shë këtu, edhe unë pahirë kështu si nashta me pa paramendime u dhe në qafë qëtu. Dhe atëherë u dhezë dhe ma teper atmosfera. Normal, ato janë ato bakshishtë që pak e nëzisin situatën sene. Pre aty itë nga me cish prej ato e moj men si dashmen matë mirë në të është a pare luftës. Aty ka qenë momenti kur unë e këmë qitë që dhe linqafë dhe tash e përdori ka njerë kur e di që përdhezet atmosfera. Nuk është kur gja, unë e di që dikush kritikon pëse peqet që të linqafë e senë, por mësë harra se edhe Gjimi Ndriksi si gitaristi më njërë në botë, legjenda e gitarës, i ka ra që ka i ka ra me dur, dikë unë e ka kap edhe me buz, ka bo muzik. Me buz i ka nëzirë tingullit, ka me gjeshta i ka lujt. Në më thonë, e ka kriju një melodi me buzë, sepse janë ato momente kur nëzhet, mësë tëmë kalon në aut kajtë po. Ka kontrol, po është maksimumi i knatësi që aje ndjenë, ose unë ndjej me qiftelin time. Që ka knatësia me qiftelin? Hajde, ndjena, ndona pak prej ati shpjegime, dhe ake përbund është adhe kankt e tanëshme, se ka shumë kankt që kanë jetu ndër vite prej rapsodve dhe që i keni sjellë frymën e juj. Ake përbund e kankt tre kështu me sjellë në interpretim e qiftelia, i shkojnë e kankt qiftelia si për sjellja? Nuk ka kankt që, thash edhe njerë ma parë, ajo qiftelia me shumë se mi tunë, nuk ka kankt që se për sjellë. Normal që ato kankt e rapsodve tonë duke filluar prej Dervishaqës e Rizablaqës e Augusti Nukës e Vlaznit Qetaj, Vlaznit Gashi. Të gjitha ato i këmë dit, i këmë përcjel, se i më rrit me to. Mandejt kankt e Fatime Sokoli, të kankt e Gzimnike, se i rapsodve të Shqipnise. Ato normal që i këmë dit, se i më rrit me to. Mirë po, kove të funit, si shtash maheret, po du që të linë pak edhe me nëzirë dhe hitet huja. Me tërgu që qiftelia morë nuk është si shtash maheret, është një instrument, mund të jetë instrument modern që mund të përcjellë gjdo muzikë.
Për shembull hitin Despacito, mega hitin Despacito që ka dikun 4 miliarda, zizo, klikime. E ku bëmë çifteli. Dhe gati asnjë notë nuk e kum huq. Asnjë notë nuk e kum huq do. Pse arrihet. Arrihet edhe ajo. Pra nuk ka, nuk ka kongë ose melodi ose huje ndërkombëtare i vendit që nuk shkon me çifteli, ma tjetër jo me çdo. Po, a ka pas momente si klash me kështu gjatë interpretimeve që i kujtojnë si në gjallë që ma ndej kanë shkaktu ose batuta ose kështu që i ke këthy në momente humore pasaj? Është një moment kur në një odë, në një dasëm, kemi qenë tuk në Duna, rapsodet, edhe tash rrëth e rrëth odë se ishën të ullu mësafirë të ndëgjëshin. Një plak e kështë qitë një cigare këtu në vesh, edhe ato e marke gjumi edhe bëjke kështu normale. Din njeri kur e merë gjumi që bënë kështu. E tash, une isha balë për balë me atë plakun edhe une veç e vështaj isha. Ato ka e përqetë që unë e grupin normal. Edhe për një moment kur bërtit që më na kanerë në arapsoti që bërtasim kanerë, ka nga e lip qashtu, a ju qajke për prape mundoj ke gjumi, për kur e rënoj fërë gjumin, a ishte i ullur kam kreq. Kur e rënoj fërë gjumi, a i shkoj fërë të kyjt kështu, edhe i ra cigarja në gjumë. A ju qua, o, mësë që të rritnera, mësë që të rritnera. A i më ndoj që ja gjohë dikur cigare, të si më dashme që ta qëtë cigare. Une, në atë moment e kom qunë qifteli nuk ku mujtë mo me ra të qesh në veti, kështu se shë momenti me qesh në dashme atë. A i ka qenë momenti maj mije në dashme atë këtë në herit i jemi. Se veç une që kom pa, muj me prietu, muj me spjegue, ose ma mi me thonë, s'muj me spjegue, sa interesant ka qenë ajë moment. Sa e cigare a i ra prive ishit, e veti a i ra në gjuhë, a i tha, o, mësë të rritnera dhe qërë kërë ka qitë. E ka momentet dhe tëtë që në dashma bojnë batuta në rastet kur këta rapsodit gabojnë diçka, i harë në tekstin e kongës, kalojnë një tekst, mënojnë ka pak si në përbuz me përbi, me të i kaluë situatën, janë këto normali kajtë. E dhe gjanë që ndodhë, po pak sonë të kemi diçka për interpretem. Me çifteli. Po, diçka një improvizim, një improvizim. Despacito na jo. I nuk shkon me këto, prapë po thamë. Unë mora tjetër. Herën tjetër me çifteli tjetër. Po inshallah. Ka shumë, po them çka kjo çifteli ka disa mangësi, po them mangësi, për shkak se shumë kohë nuk shkoj me ta. Po bie fjala kohën në xhmia pagarushe se ka një moment kur kajt bukur duket po në një notë nuk shkon me muzikën. Po bie fjala kështu. E tjera. Faleminderit shumë për interpretimin edhe po urojmë që më pas shëndetin sa më gjatë edhe me na përcjell kështu traditën e çiftelisë edhe në gjeneratat e tjera. Do të mundurëm sa të punojmë gishtat edhe jam i gatshëm që çdo kush që është interesuar me mësu çiftelin edhe të huaj edhe të vendit, sidomos me diasporën kam dëshirë të punoj sepse ata janë më të etshëm për këtë punë. Edhe faleminderit edhe një herë emisionit tuaj edhe një herë për haj shpijeri. Paqe të emisionet mira, paqe të muzikët mira, etj. Faleminderit shumë pak, faleminderit edhe për mbëlsirën, a kemi mja rujtë edhe Elet. Një pjesë kështu ta marrë mja diku edhe asaj se meritë. Ani, Lenja, a Elet ashtë ke prane për stafin i tuaj? Marveshja. Marveshja. Me gjithë do ashtë, faleminderit shumë edhe një herë. Në ndërë që ashtë, faleminderit. Ne kështu bashkë,